Nga natyra, njerëzit priren të jenë të paqëndrueshëm dhe ndonjëherë dhe egoist, dhe ndërsa ne të gjithë tuam, të duam dhe të na duan, pa kushte, kjo është e vështirë të harrihet. Në një epokë ku dashuria e vërtetë pa kushtozuar duket pothuajse inekzistente, ka disa shenja që duan me gjithçka që kanë. Demi. Ata që i përkasën shenjës së demit janë tepër romantik. Forca tyre lëvizëse është dashuria, dhe pse mund të duken komfort, posesiv dhe pak egoist, është pikërisht kjo kofërsi dhe refuzimi për të dështuar që i bën ata të dashurojnë pa kushte. Gaforia. Për shkak se gaforet njihen për ndjeshmërinë e tyre kur bëhet fjalë për dashurinë, ata mund të duken të dobët, por nuk është kështu. Duke qenë romantik të pashërueshëm, ata duan thellësisht, por nuk bëhen shtytës. Ndryshe nga demi, gaforet nuk do ju lejojnë t'i bëjnë ata të duken të vegjël apo budallënj. Peshqit. Kur bëhet fjalë për dashurinë, peshqit janë tepër të ndjeshëm, romantik dhe të lakueshëm. Për ta, dashuria nuk është vetëm romantike, por edhe platonike. Ata janë plot dashuri, simpati dhe kujdes për të gjithë në jetën e tyre, duke lënë pak për veten e tyre.